Përshëndetje, mersi u gjeta. Përshëndetje. Atëherë bëhemi gati për të hapur pavionin COVID në Spitalin Rajonal të Durrësit. Do të bëjmë edhe hapjen e spitalit, pra pavionit COVID në Spitalin Rajonal të Shkodrës e më pas me skenarin e parë për 5 spitale rajonale. Natyrisht kemi marrë të gjitha masat. Të gjitha masat, siç e dini me fjalëve të pavionin infektiv dhe kemi me 23-ër, janë përcuar komplet gjithë me postacione oksigeni dhe që janë të dedikuar për COVID-in, jo oksigeni zakonshëm për të dedikuar për ato, edhe ambientet janë të rregulluara për të shtuar kapacitetet, kemi bërë dhe një transferim të pavionit paliativ lartë në shërbimin e sëmundjeve të brendshme dhe 10-3-3 paliativit i kemi bërë. Pra drejt tani kemi rreth 60-3 të dedikuar për COVID. Dua që e para t'ju falenderoj sepse e di që keni bërë një punë të jashtëzakonshme për gjatë gjithë këtyre muajve në trajtimin e rasteve të dyshuara, rasteve post-Covid. Tani ne u bëmë një periudhë të gjatë që po trajtojmë rastet edhe të suspektuara për Covid edhe rastet post-Covid. Është fituar një eksperiencë bashkë me kolegët e mi pneumolog. Kemi fituar një eksperiencë goxha të gjatë me përmirësimin e kushteve, domethënë kemi qenë mbuluar edhe sa i takon problemit të medikamenteve. Besoj që kemi kriju një farë eksperiencë që mund të trajtojmë konform gjitha protokolleve. Momenti sigurisht nuk është i lehtë, është një moment delikat, pasi shihet që kemi një incidencë në rritje qoftë dyavore, qoftë edhe të javës fundit të rasteve të infektimeve. Vetëm në këto javë kemi një mesatare rreth 1130 raste pra të infektuara dhe sigurisht edhe fakti që 90% e kapaciteteve në 4 spitalet COVID në Tiranë tashmë janë pra ezauruar, kjo na bën që të kalojnë dhe në skenarin 1 pra me hapjen e 5 spitaleve rajonale ku fillojmë në fillim me spitalin rajonal të Durrësit, pra me pavionin e dedikuar dhe gjithashtu me pavionin e dedikuar në spitalin rajonal të Shkodrës. E më pas do të vijojmë me spitalin rajonal të Korçës, të Vlorës dhe atë të Elbasanit, duke zauruar kështu skenarin e parë, një skenar i cili praktikisht na vën në kushte pra për dhe në dispozicion të qytetarëve nga 430 deri në 630 shtretër, sigurisht që do të përballemi edhe me sfida sepse asgjë në këtë situatë globale nuk mund tjetë perfekte, ashtu sikur se dëshirat e përqëmërit tona janë, pa dyshim që puna nuk pëndalet në asë një moment, sigurim gjithë qytetarët që ne do të vjojnë punojmë maksimalisht 24 orë 24 për t'i ofruar kushtet optimale dhe për të patur pikërisht trajtimin mjekësor të duhur. Atëre, krahas pjesës së infektivit, shërbimit të infektivit, ne kemi në gatishmëri dhe pjesën e njësisë intensive reanimacionin, dhe kemi të komplektuar qoftë me monitor, qoftë me respirator, qoftë me mjekët reanimator, kemi 8 mjekë reanimator, qoftë dhe me personelin që duhet. Dhe ashtë që shifni, me fjallë jemi falë në dimës të shëndesis, kemi në shtretrit rinë, kemi në respiratorët. Dhe unë duhet të falenderoj të gjithë ekipet tona mjekësore në të gjitha shërbimet mjekësore të spitaleve tona, që nuk e kanë dalur në asë një moment punën dhe sidomos edhe shërbimin e reanimacionit. Ne sot hapim Durrësin për trajtimin e COVID, pavarësisht rasteve që janë trajtuar pra post-COVID, rastet dyshuara dhe të cilat tashmë prej muajsh mbështeten në spitalet tona rajonale, paralelisht Shkodrën dhe më pas edhe spitalet e tjera. Ndërkohë kam edhe një lajm të mirë sot. Sot, siç e dini, vijnë edhe dozat e tjera të vaksinës Pfizer, janë 7.020 doza që bërin sot në Shqipëri, doza të cilat do të shpërndahen me njëherë dhe pa humbur kohë për të bërë pra në të gjithë, si pas planit tonë të vaksinimit, në të gjithë ekipet që janë në vijën e parë të shërbimeve. Ne do të fillojmë nesër me Shkodrën, me Vlorën, ndërkohë që Durrësi, Elbasani do të vaksinohen në Tiranë, janë bërë të gati të gjitha listat si pas vendosjes pra të prioritizuar ata të cilët janë linë e parë, shërbimet e urgjencave, reanimacioneve, pavionet, mjekët dhe infermerët që punojnë në pavionet COVID dhe më pas duke vijuar me gjithë personelin shëndetësor dhe
i kombinuar gjithashtu do të jetë ky vaksinim edhe me të moshuarit në qendrat rezidenciale, pra në azilet e të moshuarve dhe kujdestarët e tyre. Shumë faleminderit për gjithë punën edhe gjithë angazhimin tuaj.